Njohja e pensioneve të shqiptarëve nga Italia është një hap i madh, thot Ilir Meta, kreu i Partisë së Lirisë, por ky ishte fryti 15 viteve negociata, ndërsa qeveria shqiptare ka përjashtuar nga skema kontribuesit me më pak se 15 vite punë. Ne do të propozojmë si Parti e Lirisë iniciativë ligjore në parlament për të mundësuar të gjithë atyre personave të cilët nuk i kanë plotësuar vitet e nevojshme të punës sipas ligjit të përfitojnë pension të pjesëshëm të pleqërisë, pavarësisht se kanë më pak se 15 vite gjithsej pune. Në tryezbe pensionistët, invalidët e punës dhe grupet e tjera përfituese, Meta veçoi se rritja e pensioneve nuk është bërë në përputhje me rritjen e çmimeve, të ushqimeve dhe rritjen e pagave. Qeveria i ka borx secilit pensionist në zonat urbane, mesatarisht, në çdo muaj 7.489 lekë të reja dhe në zonat rurale 3.238 lekë të reja për shkak të mos indeksimit të plot mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor. Ekspertët në Tryezë shprehen të shqetësuar për uljen e numrit të kontribuesve dhe mos deklarimin e plot të pagave duke rrezikuar skemën e pensioneve. Partia e Lirisë, thot Meta, do të bëjë propozimet ligjore për reformim të skemës. Së pari, indeksimin e plot të masës së pensioneve, duke e llogaritur indeksimin mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor. Indeksimi i shpesht brënda vitit të masës pensioneve, kur ka kriza, rritjen e pensioneve me nivelin e rritjes reale ekonomike, të konsiderohet një prioritet rritja të ardhurat pensionit për gjitha kategorit të cilat jetojnë në kushtet e varfëris 96.85 dolar. Si pas FMN, 91.000 të moshuar në Shqipëri janë të vetmuar dhe për sociologu Gëzim Tushi të jesh në lëkurën e këtyre të moshuarve është e lahtarshme. Pensionistët nuk kanë nevojë vetëm për para. Na duhet strategji e re për të kombinuar shërbimet rezidenciale me ato jo rezidenciale. Është fjala për 11 yrje. Për të kthyer në universitetet moshës 3, po përdor termin akademik në këtë rast, e cila është një qendër ku të moshuarit vënë dhe dëgjojnë, o, nëse do vi ai psikologu, do vi sociologu, Gëzim Tushi, më duket, do bëj një temp për familjen. Ai që do vjen kënaqet aty, po patë mundësi të punojë kafe do ishte shumë mirë. Le ta bëjmë këtë gjë dhe mendoj që të shtohet në propozimet tona. Sipas Bankës Botërore, një person me të ardhura në 6.85 dollar në ditë konsiderohet në kushtet e varfërisë. Në referencë sot Meta, në Shqipëri një masë e madhe pensionistësh jetojnë në kushtet e varfërisë, ku në zonat urbane pensioni mesatar është 18.842 lekë baraz me 6.3 dollar dhe në fshat pensioni mesatar është 11.239 lekë baraz me 3.8 dollar.